Tranzicioni ka qenë i shpejtë dhe Klemenc Guri ka marrë prek sa e të marte zyren e kreut të KQZ-s. Detyrën e re dhe besimin e të dyja palve e ka marrë me kënaqësi, por edhe përgjegjësi për para sfidës e 25 qëshorit. Është kënaqësi, është vlerësim në mënyrë të padiskutuar, por në ndërkohë është edhe përgjegjësi, është dhe sfidë. Por propozimi i emrit të tij nuk ka qenë as pak surprizë. Kam 20 vjet që jam antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Fati më ka sjellë që jam i miratuar nga gjithë spektri i politikës. Fillon që në majtë të vitit 1997 me dekretin e ish-presidentit asaj kohe Berisha, vazhdoj me Zotin Mejdani, vazhdoj me ish-presidentin Mojsiu, kam dy mandate tjera nga Parlamenti i Shqipërisë me mazhorancë të djathtë, kam dhe dy vendime, po nga Kuvendi i Shqipërisë me mazhorancë të madhe. Edhe pse e ka provuar më parë të drejtoj Komisionin Qendror të Zgjedhjeve vetëm për 4 muaj në përfundim të mandatit të shkretarit Celibashi, sot, Zguri nuk dëshiron të shoh veten si kryetar partiak i institucionit zgjedhor. Realisht një profesionist në kryet KQZ-s. Kjo është ajo që më ka dalluar më tepër në gjithë këto vite. Qenia i djathtë pasi janë propozuar nga Parti i Djathtë gjatë gjithë periudhës, sigurisht është një element tjetër që unë nuk mundem ta fshi. Ishte një propozim vërtet nga e djatha, po që ka marrë një mbështetje maksimale nga të majtët. Ditët e punës në zyrën e re do t'jenë intensive. Managjimi i gjithë këtij procesi për këto 30 ditë besoj do të jetë një sfidë në vete, administrimi i tyre. Mesazhet e urimit kanë qenë të shumta, mes tyre edhe porosi nga paraardhësi Denar Biba. E bëm njerëzishëm në një farë mënyre, kemi zhvilluar një bisedë që dje përpara se sa të ishte votimi, më tha aq sa ai mendoi për të më thënë për mënyrën se ku ishin gjërat. Ndërsa sot më lodha stafin, të gjithë administratën zgjedhore, porosia e parë ishte që ne kemi një sfidë dhe një detyrë që duhet ta bëjmë bashkërisht. Nuk dua që të më shikojnë si titullar, si kryetar. Klemenc Guri e ka të qartë se si do të drejtoj Komisionin Zgjedhor. Është Kodi Zgjedhor, është Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, janë dy referenca që një institucion nuk mund të bëjë pa të.